Yo, what's up, Noli? Brave! Ej, tiki, vaj! Me mëngjesin. Sa o qumë për gjumë e dora është 8:14, më zga bofësha, Arnoltv, zekë zyrej. Ha. E me që pak më herë për gjumë, për disa e me këfilë, sa o këfilë. Kush ju ka që se, edhe ka vlet një në gotë, edhe duhet më qumë i qukë të për gjumë, të para me në. King of Challenge. Ju ka vlet një mëllet, një mëllet, da i ka vlet një kërë. Shut down. Edhe o qumë, nga dora me shku më ongër mëngjes. Kur tajra me nxës, qa ligi lo bë. Ka dhe me gret? Me fjë të rë. O, ja, shbe. Përdoj me shku më ongër me nxës, kur tajra me nxës, e kena pas pra me gjuru dhe një video, në qofë se nuk kena fort për me gjuru video, i mom që ato se në me vete me gjuru rrugës, ose të syri kalte që kena me shku sot, edhe shijeme të me nxësi. O, genjers, që tash, sajra kanë gjitëm prej hotelit me dal jashtë rruga, me nxjesin e kena kry, në dhome kena palu krejt teshat, krejt e nga vugati edhe e më ka njësim që ashtë të syri kaltë. Sa kem rrug dhe i të syri kaltë dërë? 37 minuta. 37 minuta? Okej. Që që të syri kaltë nëse më konë kura së pëmë e para me ndu që është? Kjo po thot që është që kam pava për ikon, ha? Tepër është njërë. Po të pa. Edhe tonë që kur të akujmë të syri kaltër, nisëm për Kosovë, po nuk e kena për ngutë, a vëdën? Mujna mund në alë që se shumë të shkatë bukur, mujna pa ma parasuj shka dhe për gjithë të levize, kom ju, lej mu. Edhe shime edhe pak. Me këshy kështu, po shky kalte. Më dhe sy një të malë kështu. A për një dokumentar të shkët? Po mëre. Ti ta një vishë më pak unë pare. Po për? 5 euro kam me folë. Po ka të më këjena? Sërona. Syri kalte. Që kjo e këmë të? Qa është këtë e pësë është? E në e pëse e ko e në qështu? Se për kaj kalte? Po. Edhe bërën ujë prej tokës për pjeze. Nuk është ujë që kalon. Bërën prej tokës. Mja të shumë forda, e? Mja pas vetë gjithdo dhe me puf tokën në tje. E gjurë? Dhe ujë në fjaka. Ma. Në një dënim pro me përmenë që të shka jo gjuna. Ja po që uesh. Sa është përdo me të po dënimi na? Ja, ja, i gare. A i gare. E ta është që, o vë që kjo venë, që kjo bukurina të rrura, ko adhe në ka tjetë me jetë? Që kjo është qyri kalë. Kërësor, ja. Kërësor, ja. Tane, ma shumë në ka, dhe që ku kalen ujë dhe më thënë që kjo pjesa ujë, ku kalen është ma në aty është bukur, ama pjesa kryesore që kjo. Ani, qa po thu, me shku pak diqka popim, po. Edhe po këqyrën qëfë se, si që pas ka vena, me këqyrën mas ka farë ujë se, kanë? Pelivesat. Tu jetojnë pelivesat. Qa në ta? Pelivesat janë... Pelivesat. Pelivesat. Unë e me gjithë të mënë, jënë, që më thonë, si loj flutre, po është të ka bishtin e gotë, dhe kërë krakë. Ku, së më të amin që të do? Qërë, qërë, që ku është të këtë rruqe? A, që kjo, po shumë të e po? Qërë, qërë, që kjo është pëllit dhe po? Po, shumë e bukurë. Ju njerës nuk e shenë e së është kërë e vogë. Kjo, ka të rifallë në gjyrës, ajo është e kalë që shumë. Pëshini njës? Përgjysh nga pëshini. Përgjysh nga pëshini. Tjep shkikujen. Vaporën dhe mbaj të mbaj. Okej. E ba që ka tatuajë.
Dhe më thonë njerët, na se i në konë. Na i në konë që të që, që tash jena nuk e diko. Kena më shku, ku durësi, ka durësi, kena më shku ka Tirana, me ditë ku Tirana. Qërë Tirana, e dhe tonë që për, ka thëmë. Qëri këta në dyë? Okej. Po ikim, e pi diqka. Edhe po e më diqka nëse në ka marrë unje. Edhe po vazhdoj me këshyrë që ka tjetër në këtë vend. Për me ko ka vend i mira. Tepër, shumë i bukur. Mu po të na? Ok njerës, erdo mullim qëto që kjo vend ko ka baba qërë ujnë ta mërmenje që s'ka uja. Shumë i pasra. Shumë. Qa po këshoni? Ja, erdhe me hunger, po hojna pak pom frita. Se dhe kena hunger me njës në hotel. Edhe nuk është që kena qatë shumë mund, po tham hajri, sa t'ja prishin. Edhe po shkojna me një kërkeshen. Qëto një sas kosi. A, vishë, maj, a maj mjë sa i djeshet? Moj me thonë, dhejti këm po. Ja. Jo, ha? Ja, jo, ma shumë. Dhe i bërë, e mje për dhe. E gjeo konë perfekt. Gjeo konë shumë kështë ka shumë i rrunë. Tu ma shumë mazë. Ma shumë mazë. Ma ka shumë mazë të qështë. Bërë, bërë. A e ka pas ma shumë hudër. A mo? Perfekt në kërke. Aj. Super. Dja ma jo bëftë mirë. Njerëz, shihemi. Hojmë qësa që shka? Njerëz, ushqimin e hëngrim edhe tash të jena ka dojnë a miju më kërë dhe më shku se është temperaturë shumë nëzet. Ku kena munale në për centra tjera, do më kërën ka lypin fakt center ose marketet mdoja ku me gjithë farë produkti ose diçka që në Kosovë nuk ka, që me marë me veti edhe të në që atje me në shpi kur t'jom, me gjiru në e sen posta fat në e video. Për që ata, ata dujën të një fakt në qene. A dhe i sa dalim për qenefit edhe mi hyp kjerët edhe më njës për rrugë se e kena në rrugë shumë të madhe qëta është ora dikun sa unë të nuk onë pet ora është dikun një edhe deri në 9-10 në bromi nuk më rrina në Kosovë parë së jese rrugë është 8 ore gotë kështë që njerët shihemi edhe pak njerët dhe gjetëm një market man fund superstar ha? Superstar market Superstar Market, do të shkojmë të këshyëm se qka ka. Dishalla ka, diçka të mirë. Oh, ku jena nëllë që tash? Hala jemi në pjesën e Sarandë. Hala? Ta his, nësë të këm dalë, isha is, nësë pasim dalë. Ta jemi dalë prej qëndë të Sarandës. O, të unë këshyë në allë. Tash me ta thonë me fshat, muj me ta thonë. Pra fështë. Tungë ma me fshat. Me fshat vishë duna me këshyë nave, se sigur tash në vetë. Ski tung. Ullë nesh. Që t'i s'ka mu të slatë në të? Shë t'i ki poj? Monster! Doktor edhe... Po vajt, pa t'i doktorin në ki posë për frumë? Ja, në tjetë. Shëraj, energi, që t'as për më gjithë. Edhe të marrë një të pëllim që t'i mjetë të slatë në një. Edhe në të marrë tjetë tjetë, sa i ke shetë. E, se vish një... Man s'ta e bleva që s'ishti. Shkojmë ta që këshyurim. Që këtë që ka po më që e përfar video të një vërë. Më se bërë që shtu, më se bërë që shtu. Më zërti. Njerës, ta ka ka në inventar. Do më thonë inventar, ka ka në dhe po barazimin, doj? Tu i nxej, e të nën, në pej, doj, edhe i nxejn, edhe shes, zë kam problem të nën. Të nga doj! E tja një në forë.
që që nuri që kemi bu pak qiqin. S'kem që ka përndo këtë që pak centrë me gjithë dhe që ka problem këtu bu. Këtë që... Shkofshë më fjallë. Doja, të flejtë, a? Për më gërës, për më gërës, sa të ratikë. Do më thonë njerës, fojët i ka kejtë Arnoli, zë s'përna që në përvenë të mira. Që të fojë, bre? Shoferi jo dojë. Sho pëthu, bre? Unë e bishë bëziti. Ju dë një vizit venët, këpër të një me shkërë. A, ti do më thonë taksis për bënë vetën? Po, unë jam shofer, ju thoni, kësav djatën në këthena djatë. Shkërë të majtën në këthena të majtën. Aaaa, su pak i? Kom edhe su. Shë. Shë. Po, që të pa më rajë në këta tonë? Kështu të që shtë pa më rajë? Rajë të qimë. Shërja, më së shtë rruga. A të të gjithë bejë. Po, të koqa. Ej! Që të jo ka dhe? Po, të vazhë më lojë, po të. Po ti? Ti me ato idejat të tu, poshë edhe shu, ti e për të përpaj qopë, në me për të qopë. E që ti poshë... Si ma pak qopë shatë durë. Po i thash tina që tu e burë. Ti e mërë unë thash që tu. Pa. Po të malit jem edhe na. Po të pasre kemi du. Përndeja shumë. Kur të vini qimë të javë të pa. Okri. Mos të minuve lek. O, nëllë, mos të largo shumë se rrujë së në vertingë. Ua, ti kjo. Ua, ti kjo. Bërët bërë. O, ma ka një kë shpinën. Ma bre, haj si n'kerë për të në qitë. Shëllë po me t'i njëti ku gjitha. Të e ka shëllë jo për në burë. Më më në gjitë i shpinës burë. Se në kjo dhe ja pa u gju, eshtë. E këtë një jo. Më të bunë a e. E hëngsh. Ku me të mëjnë një farar nërë dhe kësyre i shtu. Po të me hi, a? Dënimi o krejt. Dënimi o krejt. Ja, më sikër, më zhjë lakë pa ndolla. Jo, më në shfarë. Unë nuk më pas me bëjë dënim, a vëzhen. Por nuk më pas me bëjë dënim. A ne? Po të di, a? Po ti më këtho më se bësë. Ja, më se bësë, bashkjo është dhe pjesë e vlogit, më se bësë. Mire, ki, po, është pjesë e vlogit. Ha? YouTube. Në YouTube. Bëna edhe të bukur me challenge po. Bas. Kem pas ushim challenge. Po nga jeni ju vetë? Nga ku po apo ja? Ti ban zman. Apo të tre. Në zman. Mosha. Ti falenderoj Allahun që më hapi zemrën islami rast par. Ajo po, ajo kuptohet. Alhamdulillah. Shukur. Fakt një thamë të mellë fortë në tjerë me bu mërzua. Më pështën. Aji. A zdo, vje. Se e shkuë na. Në pak që të për fungli. Në kom pak një dhe bërë.
Arno, largo pak! Që ja u lëtë poshtë zotën. Njerëz, që tash jena në kukës, gati, ofër, kufinit, morëm të shka me pikë fakt ullëm, edhe po mënej se jena lodhë fërt, edhe me qëtu, ka dalit jema. Me qëtu, po mëndoj me përfundu vlogin. Se s'ke mo qka tash dalin në Kosovë, jena lodhë shem edhe mo s'ka që kam i qëzu, mo interesant. Besoj që ju kanë pëlqyu këta vloga që i keni po, e keni ndje paka shumë këto dhe që i kena bona tre, unë e jëmë knash për veti. Teber, teber, ashtu. I shalla kena me pas edhe vloga tjera dhe matë mira. Djema, panë ndje për dëve, për këtë kotë mirë njerëz, i shalla ju ka pëlqyu. Linkat e tymve dëve i keni krejt poshë, falem ndje shumë që e këqyret, shihemi, kismet, herë ndjetër.